Gjykata e krimeve të rënda ka shtyr seancën e sotme në ngarkim të Clement Balilit, ku prokuroria do të paraqiste konkluzionet dhe do të jepte pretensën për të pandehurin. Shkak për këtë shtyrje është bërë mungesa avokatit të Balilit, Thellori Sollaku. Kur gjykata për krimet e rënda vendosi të pranoj kërkesën për gjykim të shkurtuar për Clement Balilin, u fol se procesi për të cilësuarin si Escobar i Ballkanit do të përmbyllej në vetëm pak seanca, por nuk ndodh kështu. I pandehuri Balili dhe avokati i tij Thellori Sollaku kanë munguar sërish sot në sallën e gjyqit duke shtyrë sërish pretencën. Avokati i Balilit nuk ka treguar arsyen e mungesës së sotme, ndërsa gjatë seancës së kaluar mungesën e justifikoi me disa probleme shëndetësore. Në vendimin e ndërmjetëm gjykata arsyetoi se kërkesa nga i pandehuri është bërë brenda fateve ligjore dhe çështja mund të zgjidhet në gjendjen që janë aktet. Në këtë kushte, nëse ish drejtori i transporteve shpallet fajtor nga drejtësia, ai përfiton menjëherë ulje të 1/3 së dënimit. Pas këtij vendimi, gjykata ftoi prokurorinë që të përgatisë konkluzionet përfundimtare. Ish zyrtari i lartë akuzohet për trafik narkotikësh në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, fsheje të pasurisë dhe pastrim të parave. Si prova fajësie u rënditën përgjime telefonike të realizuara nga autoritetet greke në kuadër të një hetimi që po kryhej atje për një organizatë kriminale që trafikonte hashash e kokainë. Prokuroria Nakuçi deklaroi më herët se gjatë hetimit nga homologët grek është identifikuar një person me emrin Keli, që më vonë ka rezultuar të ishte Clement Balili. Ky i fundit, sipas institucioneve të akuzës, ka patur rolin e organizatorit në trafikimin e një sasie për i afro 800 kg hashash nga Shqipëria drejt Greqisë, atje ku dhe u arrestuan dy shtetas shqiptar. Në kërkesën për gjykim bie në sy fakti se Balili është kallzuar nga ILDKPI-a për fshehje pasurie disa muaj pasi ishte shpallur në kërkim. Clement Balili jetoi për 2 vite në arrati për t'u dorëzuar vetëm disa javë më parë, kur dosja penale e tij u dërgua për gjykim. Ai mohon të jetë përfshirë në veprimtari kriminale dhe komgul për pafajsi.